ни, но кто лежал? Си постая, таду от тенгри тунавара, какой? Ун ханса кастриоти, айур нальчи хан, и дальзони нет час. Юфан султан Мехмети, а мунтыкпенин не поштепия. Это сна дуга джам, Амир. Кие тратове адвеун, Эчен и турчве. Декие тратори, Рот эчоп, Скандербеу! Рот Lodha me kujdes këtu liqë të malësorve të lirë, merë. Të falem nësle, do të vinë koha që këto liqë do të quhen kanuni lek dugazinit. Venit duhet të ketë liqë të përbashkëta. Ku është të gjithë? Po ata bënë gërë minurije. Turqit në Berat, marrëshit saktoj sulmin e fundit. Dhe në mbramje, erdi pa pritur Balabani, bashkë me 30.000. Ata në ramë prapa shpine. Ku shua ka dhe turqve shtigjët? Amzaj. Hamza, ti ke qenë i vogël fëmijë kur unë të kam majtë në prehen. Unë të kam mësu si mahet shpata. Dalush! Tu thush luftarve, rëbë mos të majnë kurrë ma. Turqit në mytën marashin. Gjaku në ti se i ciri dhe të paguj në kod. Hamza. Hamza. Po pse ti? E bane. Shpirti ju të razue, kur ty gjesht lev djallit. Po që pengoja të fminja, ati do t'i me zvani të ashegim.
Po jo Hamzajt. Unë jam i vorfën. Që shka unë dojlojnë djallit, ashtu rejtja ku ndaj turqve. Doktë dhe njerëzit nuk më përkasin mu, por Shqipnis. E për të shka për omë kishë të zili. Po që mungon të Hamzajt, dhu. Shroni. Ku i mund e mund tash, ti kem bes. Ko ti po na fynë kështu gjerësh? Na duhet me nohemi jotën dhehin, Hamzaj ashtë inak. A i njef marë të Shqipnis, jo ma kejtë se na. Prandejrë do të vi me ufshrinë e sultanit. Durë dhe nojnë!